një nga njerëzit që ka manipuluar votat në Shqipëri tërmet gjiknuri. Pra, ta vendosësh atë si numrin 2 parti socialiste sekretari përgjithshëm, do të thotë, jo vetëm që nuk e zënë mend nga dosja 184 dhe 339, por sigurisht që ti je dakord me manipulimin dhe me tjetërsimin e votës, apo siç ishte dhe rasti Ulci Manjës që u kap në përgjime nga gazeta Bild, nga prokuroria shqiptare, që diskutonte për çështje votash dhe për manipulim votash në zonën e Dibrës. Ky do ta bëj drejtsinë. Kjo është pyetja që ngrihet sot. Ky do ta bëj drejtsinë, ky që vjedh vota, Damian Gjiknuri do ta bëj numrin 2 të Partisë Socialiste që ishte me çunat problematik.